destinacionet më të bukura dimërore në Ballkan. Dimri është më të vërtet spektakolar në Ballkan, dhe nga liqenet e ngrira e deri tek shëtitjet malore me mot të paparashikueshëm dhe destinacione komode, spa me pishinat të nxehta termale, ka diçka për çdo lloj udhëtari. Ndiqni udhëzuesin ton për të zbuluar vendet më të mira për të kaluar muajt e ftohtë. Liqeni Bled, Sloveni. Një nga destinacionet natyrore më të famshme në Sloveni, Liqeni Bled ngrin në dimër dhe kthehet në një vend përallor. Nëse jeni fillestar në ski, mund të kombinoni një udhëtim në liqen me shpatet e rezortit të skive Bled Straza, që ndodhet më një herë pas liqenit. Është një vend pushimi vogël i përshtatshëm për familjet me fëmijë ose për ata që kanë nevojë të përmirësojnë aftësitë e tyre të skijimit. Në qetu në Bansko, Bulgari. Bulgaria është e famshme për rezortet e skive, por nëse dëshironi diçka vërtet të jashtëzakonshme dhe sfiduese, drejtohuni në kreshtën Konëqeto, fjalë për fjalë si kreshta e kuajve në malet Pirin. Nëse qëndroni në Bansko, është e mundur të esni lart e poshtë për një ditë, me kusht që të keni një udhërrëfyes malor ose të jeni alpinist me përvojë të mësuar, me kushtet e rënda të dimrit. Kreshta e Konëqetos njihet për një fenomen të veçantë. Shpesh moti në një rënan të kreshtës është i vranët dhe me shi, ndërsa në anën tjetër është me diell, sikur të ketë një mur të padukshëm që i ndan. Poiana Brașov, Rumani. Poiana Brașov është një nga vendet më të mira për ski në Rumani, me 24 kilometra pista skijimi në Karpate. Shumica me topa përbor artificiale për të siguruar kushtet të mira pavarësisht nga moti. Mund të merë një autobus publik nga Brașov për të arritur atje, ose të përdorë një ashensorin për të ngjitur mbi qytetin historikë rumun, dhe për të shijuar një pamje panoramike të ti. Pas një dite në shpatet, eksploroni rrugët e Brașovit nga kisha e zez dhe sheshet e bolshme deri te rrugët e veshura me shtëpi shumë ngjyrshe, dhe rrugën më të ngushtë në Rumani të quajtur Strada Sfori. Ohër, Maqedoni. Ohri është një qytet historik i vendosur në brigjet e liçenit të Ohrit, të mbrojtur nga UNESCO. Është një nga destinacionet vizualisht më mbreslënëse në Maqedoni, si dhe një nga destinacionet më të pasura kulturalisht. Ajo ruan ende mbetjet e ndërtesave të shekullit të 4-të para Krishtit dhe kalas mbreslënëse të shekullit të 10-të të Samuilit, e ndërtuar nga cari apo mbreti bulgar Samuil. Shëtisni në për rrugët me kaldërma, dredha, për të parë liqenin nga larë dhe më pas gjithni një restoran tradicional ku shijet e mishit të pjekur në skar do t'ju ngrohin. Bjeshkët e Sharit. Mali Shar në të dyja anët ka rezorte dimërore për ju, që ndodhen në Maqedoni dhe Kosovë. Edhe pse infrastruktura e skijimit ka shumë hapësirë për përmisim, ju mund të shfrizoni pistat e skijimit dhe pamje mahnitse që japin bjeshkët e Sharit. Pas skijimit, në mbrëmje ju mund të shijoni atmosferën në qytetet e rrëz Sharit si Qian, Prizreni dhe Tetova, ku nuk mungon ushqimi dhe rëmbërsirat tradicionale.